Ja, për momentin jam në zyrën time me një mysafir të ri. Është Gaja. Gaja është e klasa e Gracianës të fëmijët, po sot s'donte të kërcente, kështu që ka ardhur te zyra ime. Apo jo? Po. Tani çfarë po më thesh parë? Nga marrë me për mamën. Për mamin ka marrë malli? Po pse se ke pa mamin sot gjithë ditën? Ja. Pse se ke parë? Ka qenë te puna? Ja. Ku ka qenë mami? Mësove. Mësove në balaz, no. Ah, s'doje ti? Ja. Ah, po këto këpucat kush ti ka bler? Mami na i tregoj që këpucat, ha? Që të kam më lart këtu? Ua, çfarë këpucësh? Ua, yll bote, ha? Ka që pate? Ike? Do ikësh, do mlesh? Ja. Jo, do rrish me mua. Mirë, po më i loqk me një herë bile. E ndroj direkt. Ha, Gaja. Qa ke aty? Ma e bukura. E hape. Bravo, mbyllë mirë tash. Ke shumë qef t'i lysh buzët, a? Mirë. Kush laptop i roz? Kush? Laptop i roz. Laptop i roz? Ja, ku është laptop i roz? Ja, këtu është. E pas ke mbajt mend, a? Yes, edhe kena me marrë pjesë në Beauty Fair Albania, që mahet në Tiranë. Është viti i dytë që do jemi prezent me Too Cute, ha me i. Po punojmë pak, ë? Edhe pa tjetër që kena me ardhë me produkte të reja. Janë disa produkte të reja, më shumë se tre, kështu që mezi po pres t'i ndaj me juve se janë fantastike. Amazing. Edhe këtë herë kalojmë pak edhe tek trupi, jo vetëm tek buzët. Po do ketë në të dyja sektoret produkte të reja, kështu që në momentin që do lançohen, unë do ju tregoj në story. Mua, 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 ju dua. Që e bë? E bëra një video kështu. Do dalësh i qik. Ha, bëja pa pak kështu. Bëja çao. Ciao ciao. Do t'ja bësh dhe ti? Jo, mirë e lëm.